Operacioni ndërkombëtar i monitorimit ka ndërmarrë gjatë kësaj të enjteje dy vendime që kanë të bëjnë drejt për së drejti me me një lloj replike ose me një lloj kundërshtimi të vendimeve të marra nga ana e Komisionit të Pavarur të Kualifikimit, organi parsor i vetingut në Shqipëri, sa i takon dy gjyqtarëve, dy zyrtarëve, dy profesorëve të sistemit drejtësisë, gjyqtarit Gentian Media dhe prokurorit Gentian Osmani. ONM i kërkon pikërisht pra komisionerit publik që të ankemojë vendimet që i kanë rikonfirmuar në detyrë këta dy personazhe të drejtësisë shqiptare. Po çfarë po ndodh? Ka patur pra duket si një aksion, le të themi, një shpërthim në një farë mënyrë, ta quaja vetë personalisht këtë reagim të ONM-s. Për të kuptuar diçka më tepër se çfarë po ndodh ndërmjet ONM-s që në një farë mënyrë verifikon dhe monitoron procesin edhe gjatë zhvillimit në KBK dhe reagimin pas vendimeve. Për këtë kam të ftuar sot në studio juristin e mirënjohur zotin Çlirim Gjata. Zoti Gjata, faleminderit që jeni mua në studio. Më dësht të bëj një shpjegim vogël për të kuptuar realisht, sepse janë dy vendime që kanë ndodhur në harkun e pakorëve ditën e sotme, kur ONM-ja ka kthyer dhe ka kërkuar rishikimin e vendimeve për rikonfirmimin e detyrë të gjyqtarit Gentian Media dhe të prokurorit Gentian Osmani. Do doja ta nisë së pari me rastin e zotit Osmani, duke qenë se ka edhe për shkak të valencës që ka figura e tij i përfshirë pra në hetimet për ish-ministrin e Brendshëm, zotin Sajmir Tahiri. Si e shikoni këtë veprim të ONM-s? Çfarë ka ndodhur? Çfarë nuk shkon mes ONM-s dhe KPK-s që ka një reagim të fortë, po e quaj kështu, për vendimet që janë marrë së fundi në kuadrin e procesit vetingut? Po, ju e thatë vetë për çështjen e prokurorit Gentian Osmani, ka një, si thuash, ka një rëndesë edhe për shkak se është një nga tre prokurorët që kryesor që hetojnë çështjen e ish-ministrit Brendshëm Tahiri. Dhe dihet historia gjatë tyre 10 muajve me këtë çështje. Edhe ai si duket kandidat për në Këshillin e Lartë të Prokurorisë dhe me procedurët për shpejtuar, hyri në veting dhe në kontroll dhe Komisioni i Kualifikimit, KPK-ja, i përkohshëm kualifikimit, e gjeti në rregull në të tre komponentët dhe kualifikoi si prokuror. Edhe nga njëra anë, si thush edhe ne, kur kualifikohen, gjenden në rregull, ka një lloj ndjenje që dukemi mirë, pra nuk është edhe kreta jo drejtësisë me sapo shohim 50 me 50 janë, deri tani. Njëherë ishte numri më i madh i atyre që kualifikuan, pastaj kaloi numri i të rrëzuarve që u gjetën me shkelje nga vetingu. Po tani jemi 50 me 50, nuk jemi të ajo 80-90% minimumi thuaj do largohet dhe kanë thënë ambasador këtë. Po kjo është problem tjetër se kemi diskutuar shumë herë këtë çështje. Pa diskutim. Tani, pra, tash pse ONM-ja është kundër këtij prokurori dhe jo vetëm kundër këtij, mos harrojmë, ONM-ja ka kërkuar se nga pikpamja formale o ligjore, qoftë kushtetuese, qoftë ligjore, për sa i takon kapitullit të vetingut në reformën drejtësie, ONM-ja është në rregull nga ana formale o ligjore, se ka këtë kompetencë, jo është dhe ju e kujtoni debatin e madh që bë, ONM-ja ka kishte kërkuar në kontrat kërkuan kompetenca vendimarrëse, të ishin ata në fillim ta bënin vetingun, të kishin një antar aty në veting e gradualisht pa ka qenë një ndërhyrje shumë e fuqishme segmenteve politik shqiptar që thanë për shkak të sovranitetit, detyrimeve kushtetuese, nuk mund ndërhyni deri këtu, më kupton? Po që gjithsesi ajo është pjesë e kushtetutë, Po, është dhe formalisht është në rregull, roli ONM-s deri këtu nga ana formale ligjore është në rregull. Sa i takon përmbajtjes, shikom. Unë nuk e quaj edhe shumë për të madhe, se drejta ankimit takon kujdo, qoftë individit, qoftë strukturave. Qoftë të struktura vendas apo ndërkombëtare. Ankim është fundit. Do ketë një komision më i lartë, që quhet Komisioni i Pavarur i Apelimit, KPA-ja, edhe i cili do të marrë në shqyrtim të gjitha këto raste. Deri tani një vendim i kam parë KPA sepse u lexua live në media, madje edhe ju e keni dhënë ndër të parët, ka qenë në rasti i Adriatik Llallës, që u lanë fuqi me një vërejtje ajo vendimi dhe unë kur dëgjova arsyetimin thash mu duk vendimi i përgatitur. Dhe kam thënë tek juve, ishte vendim goxha i arsyetuar mirë ligjor. Që thotë cilësia e vendimit. Cilësia aty ishte deri tani mendoj shumë më cilësore me atë vendime, se nuk i di të tjerat, nuk i kam dëgjuar, lexuar dhe nuk e di çfarë ndodh më vonë, po me atë vendim shumë më cilësore me ç'kemi dëgjuar vendimet e KPK-s deri tani. Pra të jep një lloj shpresë të shohim tani, si thua, uroj të qëndrojë kjo. Pra, nga pikpamja formale ONM-ja është në rregull. Por cilat janë arsyet që e komplikon? Tash unë nuk dua ta besoj që ONM-ja ka hyrë në këto konjunkturat fshatareske shqiptare që meqense ky është prokurori i Tahirit po e godet. Zoti na ruaj po të ishte
ta lem, le të bijem dakord që kjo nuk është, le të themi, urojmë që kjo të mos jetë, se do ishte skandali i skandaleve. Por prandaj nuk e besoj të jetë kjo. Do shkoj. Arsyet e tjera janë e para do thoja probleme që ka pasur në vetin Komisioni i Pavarur i Kualifikimit. Në shumë çështje, në shumë raste gjyqtarësh me probleme në të komisionit. Problemi i parë, dy standardizimi. Standardet që kanë mbajtur në një rast duke kanë mbajtur në një tjetër. Në qoftë se një gjyqtar apo prokuror është larguar sepse nuk i korrespondonin, më kuptoni edhe nuk është nuk është problemi këtu te emrat, është gjata apo është koka. Problemi te ngjarja, te fenomeni, te rasti juridik. Ne juristët nuk merremi me emri duhet gazetari, s'kuptohet për informacion. Prandaj po them edhe një herë, rasti i dy standardeve, cili ka qenë për një gjyqtar apo për prokuror i cili është gjetur me shkelje dhe është karkuar nga detyra nga KPK-ja, sepse nuk i rakordoni diku bie fjala 18 milion lekë vjetra, apo kishte diku një diçka që në syt ton që e njohim situatën duke edhe çsharake pak. Ndërkohë që një rast i ngjashëm për një jurist tjetër gjyqtar apo prokuror më i lartë në pushtet, të cilët nuk i rakordonin edhe 90 milion lekë vjetra, e dhëna nga ili KPI-ja, është mbajtur në punë, është kualifikuar. ONM-ja ka reaguar dhe për rastin që ju referoni. Më kuptoni drejt. Ju përmendni rastet, unë po përmend emrat, po ju s'ka problem. Nuk ka problem, nuk është çka, diskutojmë rastin kështu. Pra, është edhe vetë ky dy standardizim, të cilin ne kemi debatuar dhe vazhdojmë të debatojmë i KPK-s, që si thua e ka bërë në mend të tregohet pak më katolike se papa, s'po them, po që ti fryj kosit, si është e shprehja, që të fryj më shumë se sa duhet. Nështë të tregohet pak më ekstremiste. Pra ka krijuar këtë raport. Pra në këtë rast mendoj që duhet filluar nga KPK-ja, që duhet të rrisë cilësinë e vet, duhet të ketë kujdes në standardizimin e gjëra. O ku diun tash ka qenë edhe një herë pa i hyrë se duke mos e pa dosjen e kam vështirë, por me çka kemi parë në media, siku DSI-ja ka sjellë për një rast tuaj që kishte për takime të papërshtatshme me element mafioza, element kriminal të një gjyqtare apo një prokurori. Dhe ka kaluar në nuk janë të sakta. Tash nuk e di nga i doli në mës që nuk janë të sakta, se atëherë do të më përgjegjësi DSI-ja, se s'mundet për mua për ty të dalë të thotë që shikoj se këta janë takuar me ndërkohë që ne nuk kemi bërë takime të tilla. Ta zem, këtu. Atëherë, dhe një rast tjetër për shembull që nuk ka pasur, ka qenë fare i qartë për gjëra fare banale e ka larguar nga detyra. Kjo është një rast që ONM e shtyn ndoshta në këto ekstreme. Momenti i dytë që do thoja unë është mosnjohja e realitetit shqiptar. Rasti Osmanit nuk e di, se duhet parë dosja, por do më lejosh në rastin atij gjyqtarit të gjykatës administrative, si ishin Gentian Media, po. Ishin dy Gentian, me sa kuptoj. Po, Gentian Media dhe Gentian Osmani. Ishte dy kanë ngelur ndero në mës tani. Kishte diçka me çdo gjova në media. Ka shkelur afatet aty apo njoftimi i palëve. Afatet për njoftimin e palëve në gjykat. O në më do thoja unë kështu është kur s'ke këshilltar të duhur që t'i mësojnë. Mos hyrën këto sepse nuk ja del dot në Shqipëri këto. Çdo gjyqtar ka justifikime të qepura ligjërisht për këtë raste. Sepse po tjetë si kanë shkelur afatet e çdo gjyqtar i gjykatës administrative në Shqipëri me apel, me gjykatë lartë, vetëm për shkelje afatet duhet largohen. Po ti kualifikove dy gjyqtar të kolegjit administrativ gjykatës lartë, i kualifikove, nuk jam more fare parasysh këto shkelje në afatet. Kur ata vetë pranojnë që kanë mbi 20.000 dosje që presin. Po tani gjykata administrative e rrethit Tirana apo edhe të tjera kanë qindra dosje, më nuk është e pamundur. Afatet kanë dalë jashtë ligjit, janë fizikisht se 24 orë dita është këtë tani. Kjo ka bërë natyra, çfarë i bëjmë? Pra, fizikisht është e pamundur ti përballosh. Tjetër, është në gjykatën e apelit administrativ bën një apel për tërë Shqipërinë. Tani nuk e ka fajin as kryetari i apelit që është një apel, duhet të kishte bërë paktën 3 apele për tërë Shqipërinë, zoti Koka. Shkojnë 2 vjet, 3 vjet mos gjykohet, ndërkohë që e ka për 40 ditë. Tash asnjë gjyqtar nuk është aq i çmendur që me qëllim ta lërë çështjen 2 vjet pa gjykuar. Kur e ka 40 ditë afatin. Pra kuptoni nuk e njeh realitetin në mëja dhe i bie pak në qafë, më kupton drejt. Gjithmonë po flasim çfarë dëgjojmë media, pa hyrë shumë thellë në dosje, unë jam shumë i kujdesshëm për këto. Dhe një moment i tretë është raporti politik që faktori ndërkombëtar apo eksponent të faktorit ndërkombëtar kanë krijuar në Tiranë. Dhe problematika e tyre qoftë me politikën, qoftë me vettingun, qoftë me drejtsinë shqiptare. Duke filluar nga zoti Han, duke filluar nga zonja Vllautin, pa folur për ambasadorin amerikan që është larguar tani dhe nuk është ashtu, nuk e di nëse aty ku ka shkuar i kujtohet më Shqipëria apo jo. Problemi është tu që ata ndodhen një situatë të tillë. Kjo reformë drejtësi që u drejtua egërsisht do thoja nga ata në kuptimin e mirë të fjalës, jo të keqe.
Pra, po mos ishin ata, nuk do ishte bërë reforma drejtësi. U drejtua, u zhvillua, domethënë u bën nga ndërkombëtarët. Gati me dhunë. O do bëj o s'ka. Mi po tani ka ngelur në derë kjo pa gjykatë kushtetuese, pa gjykatë lartë dhe 2 vjet mas kushtetutës, nuk e di me çfarë date bën 2 vjet që ka hyrë në fuqi kushtetuese. Ja që mirë atë në parlament, ka hyrë në fuqi tani ngushtë. 2 vjet s'kemi asnjë institucion. Dhe hajde gjej se ku do keni institucionet e para drejtësisë shqiptare. Ndërkohë drita është hyrë shumë larg, nuk e di a duket në tunel. Megjithatë, dhe tani ata duhen të lajnë duart. Dhe kam fjalën për ONM, ne kam fjalën për Han Vllautin këto kryesorët të cilët vinë bëjnë thirrje opozitës, po shko votoje se s'u bë çameti në këtë aspekt, domethënë. Hajde se shqiptarë jeni ju, kjo është e papranueshme për ne. Po megjithatë deri këtu kanë ardhur. Kjo është një lloj larje duarsh. Pra e shohin që kanë gabu, nuk i kanë parashikuar pasojat që po ndodhin. Është një vend që aspiron të hyjë ka status, është antar i NATO-s, pa viza, ka status për të hyrë në BE, është gati për të hyrë në BE, e ke propozuar ti të hyrë në BE dhe të ka ngelur nder pa gjykatë kushtetuese, pa gjykatë lartë. Kuptoni çfarë kontradikte ndodhemi. Tani, këta duhet të lajnë duart si Pilati të thonë që ja, shiko se do votohet një ligj i përkohshëm, po dhe më tepër është si thosh nëpërmjet institucionit ONM-s, që vepron direkt, ndërmerren edhe hapa të tilla për treguar që faktori ndërkombëtar është në krye të punëve dhe po e vëzhgon me shumë seriozitet këtë punë. Pra janë formë se sa përmbajtje? ONM-ja, pra sa thash, ankim po bën. ONM-ja tani duke qenë se është pikërisht për arsye formale, i propozon të komisionerit publik bëj ankim, se nuk ka drejt vetë bëj ankim. I propozon komisionerit publik të bëj ankim. Kuptohet në vazhdën e kësaj, duke thënë që faktori ndërkombëtar po vepron, po mundohet ta mbajë me thonjë këtë reformë në drejtësi që për mendimin tim po i si puna asaj kështjellës së rërës që kanë vënë në duart e një fëmije në plazh dhe po i bie cop. Këto janë disa arsye që i shoh unë që ONM-ja po ndërmerret në këto. Nga pikpamja teknike ja thash, nuk e njeh sa duhet realitetin edhe ndodhin këto gjëra. Zoti Gjata, ju përmendet pak më parë krizën institucionale në sistemin e drejtësisë që po përjeton vendi dhe e direkt le të themi mendimi ynë shkon tek gjykata kushtetuese edhe për shkak të prag vendimeve shumë të rëndësishme që kanë të bëjnë me funksionimin e shoqërisë shqiptare. Mendja më shkon tek ligji për teatrin edhe tek ligji të marrëveshjen e detit nëse një tillë do të ketë në një kohë të afërt. Por gjithë pyesin në vlerësimin tuaj si ekspert, kur Shqipëria mund të ketë gjykatë kushtetuese duke parë trendet e zhvillimit të le të themi të procesit të vetingut deri në këto momente? Jo thash, drita e tunelit duket larg. Është e largët. Çdo thotë e largët. E largët është mund vazhdojmë me 2 vite pa gjykatë kushtetuese? Po uroj që edhe a kuptoni që edhe 2 ditë quhet larg? Pa diskutim, por 1 orë një qeveri mund të bëj hatan me një ligj që mund i vush pasojat për vitet e tëra. Dhe kështu është i ndërtuar shteti. Edhe letra e lakmusit e dha shenjën e vet e ligji për teatrin. Po pritet një marrëveshje me shtetin fqin, Greqin, që quhet marrëveshja e detit, e cila po kaloi në parlament nuk mund të shkojë më në gjykatë kushtetuese. Gjykata kushtetuese shkoi përpara se kaloi në ratifikohet. Po ratifikohet në parlament quhet kontratë pastaj. Të presja ai po nënshkruajmë një kontratë bashkë, ka mbaruar historia. Edhe në këto kushte unë e shoh të largët këtë pse për vetë rrethanat mënyra se si është ndërtuar sistemi i drejtësisë. Vetingu shërben si një digë midis sistemit vjetër drejtësisë dhe sistemit të ri që po ngrihet ose kërkohet po ngrihet nëpërmjet reformës së drejtësisë. Pra, gjithçka që do kaloj nga sistemi i vjetër, nga tërë sistemi gjyqësor dhe i prokurorisë, sistemi i drejtësisë, në sistemin e ri duhet kalojë nëpër digën e vetingut. Pra, kalon apo jo, nëpër sitën e vetingut që quhet. Është i pastër, është i rregullt të njëra tjetra. Kush nuk e kalon rrezohet, do thirrën 3 figura të reja që të hyjnë. Kush e kalon pastaj, po do të vazhdojë. Por pa kaluar këtë digë nuk mund të vazhdohet në sistemin e ri të drejtësisë. Tani, mirë, dakord, duhej kjo, nuk po i hym arsyeve si e qyshe tekstet tash është historia e gjatë, do të rrim me ore të përsërisim nga 2015 deri këtej. Por po ju marr vetëm një detaj. Ju thatë gjykata kushtetuese. Gjykata kushtetuese do krijohet ka 9 antar me sistemin e ri dhe 3 nga parlamenti me propozim të KED-s. Pra, për 3 kandidatura, KED, Këshilli i Emërimeve në Drejtësi, duhet të propozojë 9 veta të çojnë parlament. Presidenti 3, po prapë me propozimet KED-s, po 9 veta do t'ia çojë presidenti dhe po kështu gjykata lart 3. E para një herë ti s'ke KED, se u krijua me 1 dhjetor, por ran gjithë, kush do dorëheqë, kush u rrëzua nga veti, u ran.
Pra duhet të formohet edhe një herë KED-ja e re. Ndërkohë që kushtetuta thotë formohet një herë në vit 1 deri me 8 dhjetor. Domethënë gjatë vitit se formon dot. Tani që s'ke duhet presi një deri 8 dhjetorin. Por pa i lejmë të se sa herë kemi shkel në kushtetutën. Për të mirën e popullit ças bëhet, i japim vet tha aty. Tani hajde po i formojmë një KED për hedhim shortin edhe herë nga e para, po ai kanë kaluar vetingun ata me cilët do hedhë shortin. Një kjo, po duhet nga gjykata lart. Gjykata lart ka ngel 4 veta. Po duhet një nga gjykata kushtetuese. Po kush nga gjykata se s'ke gjykatë kushtetuese më? Janë vetëm 2 antarë, më gabon dhe zoti Deti është çuar për verifikim. Po e lëm, tani janë 2 antarë aty. Por edhe njëri ka marrë mandati, se po rri vetëm detyrë se ja lejon kushtetuta derisa të zëvendësohet. Po çfarë kisha unë këtë? Pra, KD që duhet çojë. E tjetër është gjykata lart që duhet formohet me 19 antarë pa të miratoj 3 kandidaturat për gjykatë kushtetuese. Gjykatën e lartë e krijon Këshilli i Lartë Gjyqësor. Tashi, po mbaron dhe thonë që mbaruan të gjithë kandidaturat që u bë vetingu me përshpejtim për antarë të Këshillit Lartë Gjyqësor dhe duhet votohen në konferencën e përgjithshme gjyqësore. Edhe këtu ka kontradikte, konferenca e përgjithshme gjyqësore që s'ka kaluar vetingun duhet votoj 6 antarë të Këshillit Lartë Gjyqësor të cilët e kanë kaluar vetingun. Po edhe këtë po e lejmë, po e kalojmë të, s'po i hymë shumë kësaj. Problemi është sepse ka kritere të tilla. Njëri nga antarët e Këshillit Lartë Gjyqësor duhet vijë se s'bën nga rrethet gjyqësore jashtë Tiranës. Njëri nga antarët e KLG-s duhet vijë se s'bën nga apelet jashtë apelit Tiranës. Tani gjykata edhe kërkesat bëhen në gjykatë lartë. Kryetari i gjykatës lartë, fati që kaloi vetingun, fati që edhe atë pati një ashtu goditje mediatike, ndoshta do ta quaj unë, nuk e di nga kush, po të pandershme, me sa e di unë. Megjithatë, fati i balla e kaloi vetingun dhe bëri thjesht kish kush bën asthirrjen, ëh. Bëri thirrjen që dorëzonin dokumentat kandidaturat për gjyqtar rretheve apo të apeleve të jashtë Tiranës për antarë të KLG-s. Askush çon. Askush çon kandidaturë se do hyjë me përshpejtim veting. Të tërë gjyqtarët presin të përfundojnë këta që do shkojnë në KLG, KLP, SPAK, ku diun gjitha institucionet dhe ku të fitojë ruduina e madhe 800 që gjyqtarët prokurorës do ketë as media, as kush, do ketë shumë mendjen dhe kanë shumë shpresa që me lloj-lloj formash ta kalojnë vetingun. Prandaj nuk po dihet as teori. Atëherë çfarë po ndodh? Po jemi rreth viços, pra ne po them edhe dritë shumë larg. Çfarë po ndodh? Qeveria, siç e bëri edhe pak a shumë rastin e vetingut dhe raste tjera, po çon sekseret e vet, po bisedon me ato gjyqtarë që thotë, hajde jeni kandidaturë se s'kemi lidhje se ju do fitoni. E ka rrezik që ta kalojnë formalisht edhe vetingun, vetëm që të plotësohet ajo shkret KLG. E çfarë u bë tërë kjo reformë drejtësi? Shiko ku jemi, shiko se çka kriju me duart tona. Gati një monstër kushtetuese. Kështu është kur bën eksperimente. Nuk merr shembuj, nuk merr përvojën e Europë Perëndimore, botërore, përvojën e mirë të vendeve qytetare, po bën eksperimente. S'ka ndonjë herë ky sistem, as ky veting. Se e kam dëgjuar një herë kur thanë është bër në Rumani. Absolutisht jo, është abuzim. Kërkon Rumania s'kraçi. Është pranuar që është një lart sui generis dhe madje zoti Hano shpreh aq i entuziast për këtë reformë sa tha që saqë pranoi që duhet të aplikohej edhe në vende. Them zoti Han, po detin e pinë shqiptarët dhe nuk vjen ta pi zoti Han detin këtu. Tu jemi ne që do pim detin me këtë reformë. Pra më kuptoni ku jemi tani, çfarë kriteresh, absurditetesh kemi vënë neve këtu dhe jemi mbyt me duart tona tani si do ta bëjmë, si do dalim? Do dalim nëpërmjet tyre konjunkturave, lidhjeve të Deus ex machina, këtyre lidhjeve të shkurtra. Në momentet fundit. Të cilat nuk sjellin domosdo institucione cilësore me personalitet, institucione të fuqishme që do ta shpëtojnë, do ta çojnë përpara drejtësinë. Por do të jenë të kapura nga qeveria. Kjo është problemi. Zoti Gjata, si keni lexuar reagimin e dieshëm të dy zëvendës ministrave, zëvendës ministri i drejtësisë, zëvendës ministri i brendshëm në një dalje të koordinuar, mund të quhet, sepse nuk ka si të jetë ndryshe në adresë të një gjyqtare në Vlorë, mos gaboj. Për atë Erila Hoxha, e cila kishte marrë një vendim për lirimin e një personi i cili ishte arrestuar me posedim armësh dhe ishte një, le të themi, një aksion, një angazhim i fortë për ta denoncuar. Sigurisht gjyqtarët të cilët të lirojnë persona me precedent penal duhet të mbajnë përgjegjësi, por duket që ishte edhe nga ana e reagimit një reagim i sforcuar, sepse ndoshta në gjykimin tim personal mund të ishte mjaftuar dhe një reagim qoftë nga zëvendës ministri i brendshëm, që ndoshta ishte interesuar i parë për shkak të se në fundit një person që kapet me precedent nga policia lirohet nga gjykata. Sigurisht që krijon edhe një lloj intimidimi të forcat policisë duke mos patur garancinë se njerëzit që arrestohen fundit policia ka shkuar shumë larg tani nuk besoj se indivinohet për kaq po nesër. Por në parim keni të drejtë. Parim ne flasim për parimet, ata që shkelin është problemi i tyre. Pastaj pyetja është si e keni parë, pse u ishte gjithë kjo energji e madhe për një vendim e cilën fundit edhe mund të ankimojë dhe mund të çojë ka institucione që ankimojnë këtë
të sjelljes të gjykatës. Absolutisht. Do më lejoni një pyetje me lejuar sepse nuk është etike të pyesësh gazetar. Jo. Ministrat ku janë? Nuk kemi informacion. Në dinin tim ministri e drejtësisë ka qenë në zyrë 2 ditë më parë, por për një çështje. Ka rëndësi më mund të jenë edhe në plazh dhe interneti ka, s'është do i shkoj edhe në plazh, edhe do pushoj. Po e kam fjalën këtu si detyrë, si rast, si fenomen. Pse duhet dilin zëvendësministrat? Më lind të bëj një koment vogël. Ndërsa një ditë më parë, 2 zëvendësministra u ankuan për vendimarrjen që ka bërë gjykatësia e Vlorës, 2 ditë më parë. Shoqëria civile ka protestuar për më shumë se 2 orë para zyrës së Ministrisë së Drejtësisë, duke kërkuar ministrit së Drejtësisë të japë një reagim për një vendim që ka marrë gjykata e Tropojës, duke hedhur poshtë, duke rrëzuar një vendim të gjykatës së apelit të Tiranës sa i takon ndërtimit të hidrocentraleve në Valbon. Valbon e di rastin e Valbonit, që është dhe askush dhe pritën 2 orë para zyrës dhe ministri i Drejtësisë doli nga dera dytësore për të shmangur kontaktin. Pra si ka mundësi që brenda 2 ditësh e njëjta ministri ka 2 qëndrime të ndryshme për 2 çështje të ndryshme dhe për 2 shkelje të ngjashme në fundit. Pra, doli nga dera dytësore, si tha jo në mëse. Një gjë ka thënë, bukur ai tani, t'japim hakun. Mungesa leadershipit. Ka është mungesa leadershipit. Dil përballu. Njerëzit paguajnë taksa për ty, si ministër, si çado që t'jesh. Përballu me problemin, përballu me njerëzit, me realitetin. Mund gjujmë me vezë, edhe shpull mund të ta hapin, nuk u bë hataja. E mund të shajnë. Dil përballu. Mund të humbasësh, po përballu. Kjo është leadershipi, po. Kjo është çështje tjetër tani, të lutem. Jo, do të vazhdojmë me çështjen e kuptova shumë mirë. Pse shtrova pyetjen ministrat ku janë? Tani, në qoftë se jo më kot mendoj se e pash di lajmin dhe kjo më bëri përshtypje, jam kot kanë nxjerrë zëvendësministër. Se nuk mundet as ministri i brendshëm të dalë të thotë gjykatë pse lirove këtë me problemet që ka familjare, e problemet komprometuese për postin e tij si ministri, jo si person, si ministri i brendshëm. Nuk mundet ministri i drejtësisë të dalë të shajë një gjyqtare kur ka ekstraduar në mënyrën më të paligjshme të mundshme një person si quhej tani se në rastin e çështjes Tahiri, po. Ishte financieri. Mënyrën ai me hetim e ka ligjit të zezmit të bardh, po pat hetim Shqipëri nuk ekstradohet. Kaq më shqip, s'ka edhe një fëmijë 12 vjeç e di kupton këtë që nuk bëhet. Ajo e bëri. Dakor? Atëherë nxjerrin zëvendësministrat. A shikon mungesa e dalin nga dera jo e banjos aty, ku thot nga dera dytësore. Dera dytësore po. Pra, tani është mungesa e leadershipit. A kupton tash këta drejtojnë këtë vend? Mund të jesh edhe diktator mund të jesh. Po përballu drejt që e mori, bëu burr shteti, trego pak burrërisë, ka rëndsi femra mashkull, më kupton drejt. Trego pak aty, përballu. Atë. Edhe nxjerrin zëvendësministrat. Megjithatë, rastin fjalë nuk e di se juristi duhet shofi dosje. Kupton të diskutoj atë. Tani, ajo gjyqtare, se mund të kesh se kam dëgjuar një herë se një se digja që ekziston, po gjyqtare aty, si shumë gjyqtare, 800 gjyqtare prokurorë, 40 ka Shqipëria. Ka një institucion të posaçëm dhe vetëm ai që të bëj kontrollin e figurës gjyqtare dhe që quhet vetingu nëpërmjet KPK-s, Komisionit Përkohshëm të Kualifikimit dhe KPA-s, Komisionit Apelimit, për këtë apelimit. Pra ata që bëjnë vetingu, nuk mundet ta kontrollojë kush tjetër këtë. Sepse janë këto institucione. Pra është super i posaçëm, mjet i jashtëzakonshëm u quajt, meqense se kishim situatë jashtëzakonshme, korrupsioni u përdoren mjetet e jashtëzakonshme. Reagimin fjalë është një lloj intimidimi ose një lloj imponimi ndaj vendimit të vetimit që do marrë. Tu problemi mendoj më kuptoj, kalon si u bë shumë bukur krahasimi. Pra, kalon nuk është çështje ka liru gjyqtarja e një aty. Gjyqtarët po kanë hakun e tyre. Më kuptoni zoti Koka se shumë më kanë akuzuar për shembull personalisht kanë thënë që pse po mbron gjyqtarët e korruptuar. Jo, jo. Këtu ka gjyqtarë prokurorë që meritojnë shumë më tepër se meritojnë burg o zotëri. Dhe ka plot gjyqtarë prokurorë që meritojnë burg me ato që kanë bërë. Nuk e diskutojmë këtë. Por më kam thënë këtë janë të dytët në rrallë se nuk do zgjidhësh gjë dhe po i futen në burg. Ta nuk do zgjidhësh gjë, po nuk rregullove politikën. Se shkaku politika, gjyqësori, drejtësia është pasoja, po luftove shkakun. Lëm. Pra, edhe në rastin konkret, ajo mund të ketë shkelur ligjin, nuk e di. Dhe a di çfarë po bëjnë gjyqtarët sot rreth deret apele, që presin rrallën të shkojnë veting. Si ka thënë edhe ish ministri i drejtësisë, po punojnë si për ditë fundit. E shkretë qytetarë që i kanë rënë dera aty, se do ikim, thonë, do na heqin. Dhe vërtet kjo situatë psikologjike nuk guxojnë të dalin kundër qeverisë, nuk guxojnë të japin vendime kundër oligarkëve, kompanive të mëdha tjera. Në pjesën tjetër bie i kokës popullit, bie i qytetarëve, korrupsioni ka arritur në zenit, gjëra të tilla. Se situata që ka sjellur, situata krijon situatë psikologjike, ka thënë Venecia. Goditja rënd psikologjike ka për gjyqësorin që po ndodh.
Prandaj në rastin konkret nuk e di të them që ka vepruar drejt ose ka vepruar drejt, çështja e saj. Ka një prokuror që duhet të bëjë ankim në apel, nuk e di qëndrimin e tij. Brenda një afati caktuar ligjor bën ankim në apel. Dhe mirë është që lejmë procedurave. Këtu problemi është politik, mendoj unë. Që dalin dy zëvendësministra, mas më thoni para do që zëvendësministra Shqipëri që kanë kaq pavarur sa pa lejen e kryeministit dilkan e flitën për raste këtu. Dalin dy zëvendësministra, pra ka dalë kryeministi praktikisht. Po përse? Pra këtu ka një lëvizje politike. Për të rreshur vëmendjen, për të tregu, shiko se unë tani po luftoj korrupsionin, jam krah vettingut, unë jam po bëjmë këto gjëra që çapo na bën gjyqësori, vonë është kujtuar, nevojë ka. Ne gjitha këto i dim, opinioni gjitha këto i di. Pra, arsyeën e vërtet politike unë nuk mund të ta them se tash do edhe një lloj analisti politik ndoshta për këtë. Juridikisht ka prokuror, e ndjek prokurori. Pra, kjo është reagim politik. Dhe s'kishin ftyrë dy ministra të dilin, nxjerrin zëvendësministra aty tani. Ma kupton? Kështu sa i takon kësaj çështje. Prandaj them që tani por sa i takon asaj çështje, bëna ajo pa bëhet një mbakten me çfarë ma kanë shpjeguar sepse është bërë një emision, një mbrëmje e veçantë tek protesta për teatrin, me këto PowerPoint, me filmire, dokumentare, me të dhëna. Po bëhet një krim vërtet një krim i madh për çështjen e lumit të Valbonës, diçka po një apo disa hidrocentrale. Disa hidrocentrale, po. Këta pas kanë fituar, kanë humbur shkallë të parë, kanë bërë një padi, apeli i administrativ i ka dhënë të drejtë, pa hyrë në hollësira, dhe gjykata Tropojës thonë e rrethit atje që gjykata Tropojës që ta shpjegojmë gjykata apeli ka dhënë drejt protestuesve për bllokimin e punimeve kundërshtarëve këtyre ambientalistëve. Po, për bllokimin e punimeve. Ata tani kanë vendosur ndryshe. Dhe a është në gjendje një gjykata Tropojës në këtë rast të rrezojë? Parimisht jo, vendimi jo. Apeli duhet vendos atë. Pikërisht. Jo. Tani janë dalin te problemi tjetër. Kush do e kontrollojë gjykatën e rrethit? Vetëm Vetingu derisa ti vi rradh aty regjistranit. Se kështu e kanë bërë, më prandaj nuk duhet bërë kështu reforma, nuk duhet bërë kështu. Duhet vazhdonte KLD të bënte kontrollet, merrte masat e gjitha. Ku gjykatat punojnë si për ditë fundit dhe marrin vendime kundër interesit publik apo jo? Është rasti interesit publik. Në qoftë se do të merrte një vendim kundër interesit publik, do thoja, ore shiqyr se fundit ule pa interesin publik. E ka thënë, nuk do jap kundër interesit. As se ka parë interesin publik. Është marrë vendim pro oligarkisë i nderuar Koka. Po prandaj nuk flet ministri i drejtësisë për zotin. Se është marrë vendim pro atyre që e kanë sponsorizuar ministrin e drejtësisë, atyre që e kanë sponsorizuar qeverinë për të ardhur në pushtet, i tërë këtyre oligarkëve, atyre që duan të hedhin 200 milion euro në tokën e teatrit. Po prandaj edhe nuk del ministri atë të flas. Xherë zëvendësministrin për rastin e dytë, që pas ka liruar një që e kanë kapur atje, një kriminal, gjëra që ndodhin për ditë, e kanë ndodhur për ditë dhe kemi Vetingun tani e kemi gjithë shpresojmë. Po nuk del për atë që po shkatrojmë vendin. Ndërkohë do dohet të fokusohesh tashmë zoti Gjata tek ai që pritet të jetë edhe debati kryesor mes majorancës dhe opozitës në nisje të sesionit të ri politik. Është mbyllur me kërkesën dhe me ofertën e majorancës për opozitën që të votohet ligji për shkollën e magjistraturës, një ligj i cili do të japte mundësinë emërimeve të reja, mos gabojmë, në sistemin e drejtësisë pra të gjyqtarëve të prokurorëve, duke i mundësuar pra që gjyqtarët emëroheshin nga Këshilli i Lartë i Drejtësisë dhe prokurorët nga prokuroria aktuale e përgjithshme e përkohshme, një propozim që është refuzuar kategorikisht nga opozita, ndërkohë zoti Basha ka propozuar një ulje në tryezën e bisedimeve të gjitha palëve për të rinegociuar edhe një herë ndoshta duke 7 kushtet. 7 kushtet, pra që në fund janë lloj rinegocimi nga e para e asaj që ka ndodhur në reformën drejtësi. Si e shikoni qëndrimin e opozitës dhe çfarë mendoni se duhet të ndryshuar në mënyrën se si po zhvillohet reforma në drejtësi dhe a ka mundësi që të ndodhi kjo? Në politika është arti i mundshëm, gjithçka mund të ndodhë. Mund të bëhet, por që me sa kam dëgjuar tani më kupto drejtë, të mos jo aq shumë në çështjen e analizës politike të kësaj se sa si thuash argumenteve juridik që i duhet të përdor politika në negociata ose në atë që do rezultate që do arrijë. Së pari do të thosha që opozita po bën mirë sepse po i kërkon të rikthim tek kushtetuta e 20 korrikut, mos gaboj, tek kushtetuta e 2016 që u bë kompromisi. 140 vota. Edhe ligji për spakun që kaloi po me kompromis. Ligji për prokurorinë e posaçme, kompromis. Gjithçka tjetër u bën në mënyrë të njëjtshme, pa pyetur opozitën dhe madje opozita u vu përballë faktit të kryer dhe u shkelen disa nga ato sipas opozitës, por në çdo tjetër edhe mund t'i shqyrtojmë një nga një, por shumë nga ato principe që u vu në kushtetutën e 20 të korrikut. Pra në kompromisin 140 votash të 20 korrikut. I pa precedent ky në historinë e Evropës pas luftës. 140 vota. Megjithatë,
Problemi qëndron këtu. Kërkohet me ligj që t'i kthehet kompetenca prokurorit përgjithshëm për emërimin e prokurorëve derisa të krijohet KLP. Dakor? Çfarë do thotë ky propozimi së pari? E para, kemi diskutuar sa transferime, emërime, shkarkime, pezullime ka bërë prokuroria e përgjithshme që ka ardhur për detyrë? Një plot, s'pa e lehojmë numrin tani, po ka bërë plot. Ju kam thënë që është në shpërdorim detyre, është duke vepruar në mënyrë të paligjshme, nuk i takon, nuk e ka kompetencë t'i bëj. Futja e këtij ligji ç'a tregon? Pra ti japi prokurorit të kompetencë, po deri tani ajo që e ka bërë se pas ka pasur, tregon që ka vepruar në mënyrë të kundërligjshme prokuroria e përgjithshme. Ja ku është akoma një armë apo një argument më shumë i opozitës që duhet ta largohet kjo prokuror të përgjithshëm dhe të vendoset një prokuror i përgjithshëm i përkohshëm, po me kushtetut, më jo me 69 vota. Që do thotë më dhe të kalojë edhe vetingun, vetingun. Dhe këtu ka drejt opozita drejt që e mori tani. Ti themi gjërat. Pra, ajo nuk e pas ka pasur dhe kërkohet të jepet me ligj. Tjetër, kërkohet t'i kalohet KLD-s, që të emërojë gjyqtarët në qoftë edhe në mënyrë të përkohshme derisa të krijohet Këshilli i Lartë gjyqësor. Pak më parë ju thashë drita është shumë larg drejt që e di se kur do krijohen këto institucione. Megjithatë, do t'ja japim deri kthehemi. Pra, ç'a tregon ky ligj? Hajde kthehemi te data 20 korrik 2016, te kushtetuta e para 20 korrikut 2016. Po pse e bëm në reformën drejtësi? Pa thamë që dështoj sistemin 98-s dhe rrëzuam 100% sistemin 98-s. Vetëm 16 vjet zoti Koka mbasi u miratua. I pa precedent në Europë. Shikoj më sa pa precedent në Europë kemi më. Ju thash pak më parë, i pa precedent pa gjykatë kushtetuese, tash i dalim i pa precedent në Europë që 16 vjet pas kushtetutës së re të shëmbet i tërë sistemi i drejtësisë dhe të ndërtohet nga e para sistemi i ri. Dhe tani 2 vjet pas që është ndërtuar sistemi i ri në letër dhe nuk po konkretizohet dot, nuk po ngrihet dot në terren, hajde kthehemi edhe një herë aty ku ishim. Ardhon këto janë tallje. Dhe gjeni edhe përkrahjen e ndërkombëtarëve, tanë me të vërtet tallje me të drejtën, tallje me moralin, me ekzistencën e një shoqërie. Kjo është momenti i parë, do të thoya më tepër moral se sa ashtu. Vim te momenti i dytë. Ligji që këta kërkojnë është ligji mbi statusin e gjyqtarëve dhe të prokurorëve, i cili ka kaluar në gjykatë kushtetuese. Dhe gjykata kushtetuese me vendim ka shfuqizuar 30 nene, paragrafe, pika, fjali apo gjysmë fjali të këtij ligji. Kjo është për të vënë kokën grushta, të shfuqizoj gjykata kushtetuese 30 pika të një ligji, po çfarë cilësie pas ka pas ky ligj? Pra që u bë me 3/5, për cilin e protestoi edhe opozita atëherë, e kundërshtoi. Tani kemi në kushtetut një nen atje, i cili thotë që pa u ndryshuar, pa u si thua implementuar, pa u zbatuar vendimi i gjykatës kushtetuese, ti s'mund të bësh në ligj absolutisht asgjë. Pra i detyruar ta marrësh të vendim gjykatës kushtetuese, ta zbatosh duke ndërtuar ligjin nga para ato 30 pika sipas arsyetimit të gjykatës kushtetuese. Pastaj mund të diskutosh për gjëra tjera shtesë, po kurse si të fuzi gjëra shtesë pas zbatuar vendimin e gjykatës. U bë momenti i dytë. Që nuk e lejon. Dhe momenti i tretë pastaj është akoma dhe më politik. Ndërkohë që u kundërshtua nga opozita emërimi i prokurorës përgjithshëm përkohshme pa veting dhe me 71 vota, që ta mori 71 apo 61 vota. Dhe që bëri ato që bëri. Opozita i kërkoi që të bëjmë një ndryshim kushtetues. Me kompromis, vendosim dispozitë kushtetuese që të emërohet prokurori i përgjithshëm i përkohshëm, pasi të ketë kaluar vetingun, se u mbledhet komision për i vetë detyrë atje, për 2 ditë, shikohet, kontrollohet, me ONM me të gjithë, 3-4 kandidatura, 5 sa janë, kalojnë vetingun, shkojnë votojnë në parlament. Përkohësisht sa të krijohet KLP-ja. Po me kushtetut, jo me gjë një dispozitë atje që nuk ekzistonte. E kemi diskutuar çështjen e dispozitit përkohshme. Nuk ekzistonte tani dhe emëron prokurori i përgjithshëm. Prandaj, tjetër, duhet ulen me kushtetut dhe të bëjnë dispozita kalimtare kushtetuese për emërimin e përkohshëm gjykatës kushtetuese, gjykatës lartë, dhe në mënyrë që të fillojë të eci, se po emëruan këto dyja, fillojë të eci, të zbatohet dhe të hyjë në hulli emërimi dhe krijimi i institucioneve të reja të drejtësisë. Dhe krijon edhe garancie për monitorimin e tyre. Po me kushtetut, me garanci, kanë kalu kontrollin në vëzhgimin ndërkombëtar. Jo tani ka mund 71 vota i bëjnë si dua, por çfarë duhet opozita bëjnë? Po tani që ka dalë me 3/5, çfarë do bësh tani? Pideti. Shto këtu pastaj ato makinacionet politike që bëjnë që hale ta votojmë neve për ato të magjistraturës. Dhe kandidaturat e magjistraturës duhet të kalojnë ti propozoj parlamentit t'ia çoj shkollës të magjistraturës. Paktën për 2 vite. Dhe i bide diku 75 magjistrat.
e kanë kritikuar atë të famshëm që quhet shkolla e plepave. Tani unë kam sqaruar disa herë, kam qenë gjyqtar në Gjykatën e Tiranës në atë kohë, edhe nuk është se pa na merrte kush mendim në atë situatë, por ajo ka qenë 6 muaj u bë në atë u morën ambientet e konvalescencës famshme të Durrësit që u bë si shkollë. Në mënyrë kështu komike, gazetarët e quajnë shkolla plepave, veçanse në lagjen përkatëse të plepave të Durrës. Por ka vazhduar një vit tjetër, pastaj një vit e 2 muaj të tjerë janë bërë në Fakultetin Juridik të Tiranës. Tani pa i hyrë historisë, jo vetëm ne si Shqipëri, por dhe bota ka shembuj të këtyre lloj gjykatës. Se të pa hyrë në histori, pa dashje, për shembull, është e famshme gjyqtarët e Toljatit. Toljati ka qenë kryetari i Partisë Komuniste pas luftës botërore në Itali. Dhe për ta marrë me të mirë, si duket, një nga kompromiset që u bën që ai të mos kërkonte revolucion me dhunë, revolucion stalinist, u bashkua me klasën tjetër politike italiane dhe si thua një nga ato ishin që ju lejuat që të emëronte gjyqtar, dërgoi po goxha kandidatura për gjyqtar, do u quajtën gjyqtarët Toljatë që s'kishin mbaruar një fakultet rregullt juridik. Pra kuptoni, ka bota precedente të tilla. Nuk janë të mirë, po. Ne kemi të famshit precedent gjyqtarët apo prokurorët që erdhën nga klasa punëtore në vitet 70. Atëherë, as ata nuk mbaruan një fakultet juridik të rregullt. Dhe i ke pasur deri vonë antar gjykatës lartë, antar gjykatës kushtetuese, avokat kryeministrash e qëllimi plepa ishte pikërisht zëvendësimi këtyre gjyqtarëve. Tani pak a shumë. Tani ti po kalon në të njëjtën holli. Jemi viti 2018, nuk të pranohet më kjo. Nuk mund të çosh me gjyqtar Toljati ti. As klasës punëtore dhe as të plepave. Blejori që po them se pak të rinj s'ma marrin përkes se shumë prej tyre kolegë, miq. Voni 20 sa vjet tani nuk quhen më ashtu ata. Dakor. Ta kam fjalën, nuk mund të veprosh me precedent të tillë. Ke krijuar Këshillin e Lartë Gjyqësor, po ai do t'i propozojë shkollës magjistraturës. E ka kushtetuta, e ka ligj. Kushtetuta ka 2 nene se si emërohen gjyqtarët dhe si emërohen prokurorët. Dhe thotë, gjyqtarët emërohen nga Këshilli i Lartë nga Këshilli i Lartë Gjyqësor. Taksative, urdhëruese, s'mund të arrish më nga kjo, s'ka asnjë presje. Prokurorët emërohen nga Këshilli i Lartë i Prokurisë. Edhe kjo është taksative, urdhëruese, s'mund të dalësh. Të dyja këto kanë nga një pikë të dytë, një të njëjtë, të dy këto dispozita. Ku thot, kriteret thot përcaktohen me ligj. Pra, se si do të emërohet gjyqtari, kush do ta emërojë, është KLG-ja. Si do emërohet prokurori, është KLP-ja. Kriteret do të caktohen ligj. Nuk mundesh në ligj ti të vësh se kush do ta emërojë gjyqtarin e prokurorin, se të vjen kundërshtim me pikën e parë të këtyre dispozitave. Kaq e thjeshtë është. Janë dispozita urdhëruese, s'len shkak as për interpretim në atë aspekt. Prandaj nuk shkon ai ligj që kërkon. Mendoj që zgjidhja duhet jetë me një kapitull kushtetues të përkohshëm për dalë nga kriza, se jemi i vetmi vend në Evropë me status për kandidat për antar të Bashkimit Evropian, pa gjykata, pa drejtësi. Gjata, nuk mund të rri pa ju pyetur për situatën e teatrit kombëtar, jeni një nga, le të themi, qendrëstarët e protestës prej më shumë se 60 ditësh. Këshilltarët të protestës dhe dua të ndoshta kuptojmë gjithë çfarë rëndësie ka dekreti ose më saktë vendimi i presidentit për të mos e dekretuar ligjin, përmendja e shkeljeve kushtetuese në të cilat ligji bie ndesh në argumentimi i presidentit gjithmonë citoj, por edhe pjesa tjetër që ka të bëjë bie ndesh me ligjet e trashëgimisë kulturore, bie ndesh me MSA, që është shumë e rëndësishme, kam përshtypjen në kohën e debatit që po jetojmë, sepse vetëm pas një viti ne presim që Bashkimi Evropian të hapi dritën jeshile për më në fund çeljen e negociatave. Vetë komisioneri Han ka thënë që ne po e verifikojmë ligjin pikërisht në çështje nëse ky ligj përputhet apo jo me MSA, por edhe me ligjet e parametrat dhe rregullat e Bashkimit Evropian për çështjen e prokurimeve publike. A mendoni që mazhoranca do të vijë më tej dhe do ta miratojë ligjin pa i marrë parasysh gjitha pretendimet e ngritura në vendimin e presidentit të Republikës dhe çfarë efekti kanë këto në, le të themi, në legjislacion, në mënyrën se si funksionon shteti shqiptar? Për te gjithë debatin e kemi zhvilluar në dëmtimin e pronës publike etj. Atëherë e para vetëm 2 fjalë do thoja përderisa tha zoti Han që do ta vjemi duke e verifikuar rastin. Nuk mendoj se ka thjesht nga vetja se zoti Han vjen e thot hajde tani votojeni atë ligjin për magjistratët, le të emërohen përkohësisht aty dhe mbyllet kjo histori, jo më do i binden mend shumë për një teatr në Tiranë, për teatrin shqiptar. Por vetë çështja e teatrit është diçka në Evropë, ka një konotacion jashtëzakonisht rëndësishëm. Ka një rëndësi jashtëzakonshme teatri atje. Dhe dikush ja ka tërhequr veshin zoti tan që është dëruar të fus lojë edhe zonjën Vllautin dhe të pres atë grupin e Aleancës. Një koment më ka bërë përshtypje, letra që është përcjell për Dienit atë
nuk mbante firmën e zonjës Vlautin, po mbante firmën e zonjës Kalaver, pra që është drejtues operacionit ndërkombëtar të monitorimit, dhe që ishte ajo pra përfaqësuesi në këtë rast. Kryetërisht ishte shmangur. E kam vënë re edhe unë, e kam thënë tani, se dim tani kjo është nuse diku dhe vjerë diku tjetër, se s'po marrin vesh tash këtë histori, megjithatë. Në fund për mua nuk është se ka ndonjë rëndësi, por e shohim që është një lloj kontradiksioni këtu, ka një lloj anarkizmi këtu që si thuar kaosi, anarkia, një lloj kaosi këtu që vetë në kombëtarët. Po fakti që vetë zoti Han po hyn për teatrin shqiptar, kush po çan kokën për gjykatat, aty tregon që ka një rëndes, dikush që ka të hequr veshin. Dhe si ka pëlqyer fare kjo po. Momenti i dytë është çështja e ligjit të cilin e ka kthyer presidenti. Presidenti ka bërë një veprim, do të quajmë është të sjellë në mënyrë presidencialiste. Rrallë në ka qëlluar të shohim president që sillen në mënyrë presidencialiste në këtë formë. Çfarë do të thotë në sjellje presidencialiste? Presidenti ka shumë pak kompetenci nga parlamenti, ka shumë pak kompetenca, me kaq sa e kam lënë me kushtetues tonë. 2008 po. Por është aftësi që pikërisht në këto pak kompetenca të arrish, të gjesh, të dalësh dhe të si thua të realizosh atë funksionin kryesor që ka dhe madhor që ka një president, ekuilibrimin dhe ruajtjen e ç'është ajo e garancisë. Garancia e kontrollit dhe balancimit. Balancimit, pra të ruaj edhe ekuilibrin edhe garancinë, pra që të mos lejoj. Pra ka një funksion kontrolli. Çfarë na mungon sot në shtetin dhe legjislacionin shqiptar? Kontrolli. Pse ra sistemi drejt një nga shkaq që ra se s'kishte kontroll, se i tillur. Pse ka arritur në kaq shumë abuzime qeveria dhe parlamenti? Se s'ka kontroll, s'ka gjykatë kushtetuese. Ne s'kemi senat që të kontrollojë cilësinë e ligjeve. S'kemi president nga populli që të ketë një fuqi, një bazë fuqishme në këto. Po kaq sa ka, megjithë shumë pak që ka arriti presidenti të dalë dhe ku rezulton kjo si thush kjo sjellje burshtetase e presidentit në këtë rast. S'ka rëndësi nuk do dalësh as presidenti shqiptar dhe as kryeministri nuk do dalin ndonjëherë të marrin armët dhe mbrojnë adheun nga një pushtim. Jo. Ato kanë ikur i herë ato kohë. Pikërisht në këto gjëra duket, se duket hamba se ligji për teatrin ishte. Po aty duket. Dhe ku? Në 8 apo 9 pikat që ai vuri si arsyetim i kthimit të ligjit për teatrin. Ato po ishin. Aty ka treguar sjelljen e tij presidenciale. Sepse mund ta kthente pa dhënë arsyetim fare, mund ta kthente duke dhënë 1 apo 2 pika sa me kalu rradhën, mund ta kalonte në heshtje dhe të hynte në fuqi ose mund ta firmoste. Dhe kërkush nuk i thoshte asgjë. Ai zgjodhi më të vështirën për ta bërë. Mendoj unë si jurist, duke vënë 9 pikat mbi të cilat nuk mund të lëvizësh dhe nuk e di se si do të arsyetoj majoranca, përveç se nëse arsyeton me mendjen e kryetarit bashkisë që zoti na ruaj. Që në fund s'ka si përgjegjësi, se edhe unë e ti mund të flasim sa dum, po s'kemi përgjegjësi. Në fakt zoti Veli flet me garanci absolute. Po s'ka përgjegjësi më se me garanci flasim sa dush, ne do shkojmë në Han, po kemi ne përgjegjësi për gjë të tillë. Megjithatë, pra ai mund të thotë sa doj, po kur s'ka përgjegjësi. Duke parë gjithë dinamik, mendoni. Po të qëndrojmë pak te kjo do mblejoni. Te kjo. Pra, momenti i dytë ishte momenti i presidentit, i cili paraqiti të gjitha shkaqet pse nuk mundet të qëndrojë ky ligj. Tani problemi është, zotëri, të hym pak më thellë, ta shohim pak më përtej. Kushtetuta ka dhënë të drejtën e presidentit si formë kontrolli mbi cilësinë e ligjeve, mbi kushtetueshmërinë e ligjeve, që ta kthej një herë, po vetëm një herë për të mos krijuar kaosin, anarkinë, se do të shmaran kurrë histori. Vetëm një herë. Por ama le të shtrojmë një pyetje. Pse ja ka dhënë kushtetuta këtë kompetencë? Nuk mund të dalësh ti të thuash sot, qoftë si qeveri apo kryetar bashkie, po ne madheve ne mas 40 ditëve e bëjmë prapë. Po pyet një herë këshilltarët e tuaj, pse ka kushtetuta këtë? Pse duhet kjo? Se po tjetë kështu që aje ka e kthe një herë dhe ti s'qan kokën se do e miratoj, po të e më mirë të heqin fare. Ti me këtë deklarat ke rrëzuar një dispozit kushtetuese. Pra si ta kthej, si mos ta kthej njësoj është për ne çajm kokën neve. Po pse ky është shteti, kështu bëhet shteti. Kuptoni tash ku po është. Jo, nuk e kam unë për atë, por e kam fjalën që në këtë aspekt është e gabuar, qoftë qendrimi i kryetarit bashkisë, që nuk duhet marrë për të madhe se nuk e ka ai përgjegjësinë, e ka qeveria me parlamentin përgjegjësi. Qoftë qendrimi i qeverisë që paktën me çka thonë do ta miratojnë siç është edhe një herë në shtator. Ku qëndron tani problemi i kësaj? Së pari ajo është një vepër e madhe korruptive, e cila kërkon të aty jo do të investohen, do të fitohet, diskutohet për një fitim marramendës për 200 milionë euro, sepse është trualli i tillë, shumë i madh, do dëtohen diku 6 deri në 8 kulla, shumë të mëdha me fitime të jashtëzakonshme.
të cilat me të drejtë thuhet të shërbejnë oligarkisë edhe për pastrimin e parave, edhe për ato rregullimin e punëve të tyre me qeverinë përkatëse, e kështu me radhë. Pra gjërat nuk ka shumë. Dhe kjo bëhet në dëm të teatrit. Ata qytetarë që dalin atje, të cilët mbrojnë teatrin dhe jo thjesht mbrojnë teatrin, mbrojnë një raport kontrolli, është një shoqëri që duhet të ketë kontroll mbi qeverinë. Dhe kur mungojnë gjykata kushtetuese, s'ke senat një herë puna parë, po mungon gjykata kushtetuese, apo edhe gjykata e lartë, e cila mund ta kontrollonte në një formë apo në një tjetër, ku presidenti megjithëse jep në mënyrë të argumentuar pse nuk bëhet kjo, që rrallë herë kam parë në mënyrë kaq të argumentuar të kthimin e një ligji, qatë koka fara dhe thotë, apo se do e bëjmë një mas 20 ditëve këtë histori. Atëherë shoqëria do marrë masat e veta, do bëj kontrollin e vetë mbi të vlerë të madhe ka ajo protestë që bëhet atë. Pra, për të mbajtur një institucion artistik, teatri, unë e kam thënë, zoti Koka, nuk është thjesht nostalgji, si mundohen ta relativizojnë këtë. Nuk është thjesht këtu kam qenë me prindrit, ku kam qenë fëmijë dhe kemi parë shfaqje të bukura. Nuk është kushte pune, dushe, ku diun si mundohet, apo tulla llaç. Teatri është ekzistencë e një shoqërie, e një kombi, është rezistencë. Teatri është identitet. Fakti që ke pas teatr tregon që ke qenë popull, ke qenë komb, e meriton të që jesh si shtet. Kjo është shumë e rëndësishme. Është histori, nuk mund të ekzistosh pa historinë. Por për te i këtij teatri dhe për te i kësaj për ta mbrojtur këtë godinë, po kërkohet që të vendoset një raport midis shoqërisë dhe administratës dhe qeverisë, një raport kontrolli. Nuk mund kaloj një qeveri pa kontrollin e asnjë institucioni. Atëherë shoqëria duhet marrë dorë kontrollin mbi qeverinë. Do Gjata, më falenderoj shumë, është gjithmonë kënaqësi të kem. Faleminderit juve. Onorat e shkues, kam qenë në këtë bisedë me juristin e minjor zotin Çlirim Gjata për diskutuar një seri çështje që edhe pse në kohë pushimesh vazhdojnë të jenë shumë të nxehta për atë çka ka të bëjë me interesin dhe me opinionin publik shqiptar.